shpresin këtë tezë për të mirën e vendit në këto ditë të vështira dhe të rënda të krizës. Një person ka vdekur dhe 5 të tjerë janë lënduar në një aksident që ka ndodhur në mëngjes në rrugën Arllat Malishiv. Rastin e ka konfirmuar zëdhënësja e policisë për rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti. Rreth orës 7 kemi pranuar informatën për aksidentin me pasoja fatale. Në këtë aksident kanë qenë të përfshira 2 automjete, të cilat kanë qenë në lëvizje, ka thënë Ahmeti. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar ekipi mjekësor në vend ngjarje, ndërkohë që personat e lënduar janë dërguar për trajtim mjekësor.